Përshëndetje, nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Do të bisedojmë për anulimin e procesit të regjistrimit të popullsisë që u bë për shkak të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 12 prillit të vitit të ardhshëm. Proces ki shumë i rëndësishëm për hartimin e të gjitha politikave të ardhshme, qoftë ekonomike, sociale, arsimore. I ftuari hyn është zëvendës drejtori i entit qytetror për statistika Zira Pademi. Mirë se takohemi, faleminderit që pranoat ftesën për herë të parë në intervistën javore në TVM2. Faleminderit juve për ftesën, shkënësi. Disa herë autoritetet e këtij institucioni apelonin se nuk do të ketë dështim të procesit të regjistrimit të popullsisë, por ja që na ndodhi për sa tani herë ta anulohet i njëjti. Pse dhe si ndodhi kjo? Enti Shtetëror për Statistikë tani më 2 vite me radhë bën përgatitjet e veta për sa i përket regjistrimit të popullsisë që duhet të zhvillohet në prill të vitit 2020. Neve si ent, qoftë nëpërmjet tipa projekteve të ndryshme dhe twinning projekteve, sidomos me institucionin e statistikave të Italisë dhe Slovenisë që e kishim, dhe më thë kemi zhvilluar të gjitha përgatitjet. Vetëm ajo që mungon të ishte ligji për regjistrim, e ligji që cili kaloi në qeveri, në seancë të qeverisë dhe priteshet të kaloi në Parlamentin e Republikës Maqedonisë së Veriut. Fatkeqësisht, do të ndodhë anulim. Çfarë ju shtyë që të kërkoni ju personalisht si institucion? Ne si institucion ne kemi patjetër të kërkojmë anulimin për shkak të zgjedhjeve, terminit të zgjedhjeve që do të mbahen në prill të 2020-s. Kjo është arsyeja e vetme që ne si institucion kërkojmë nga Ministria e Drejtësisë, për shkak se Ministria e Drejtësisë na përfaqëson në parlament, që të bëhet shtyrja, e fillimit të procesit të regjistrimit të popullsisë. Zotëri Ademi, nuk e kam të qartë. Pse mendoni se dy proceset, ai i zgjedhjeve dhe i procesit për regjistrimit të popullsisë, nuk mund të realizohen paralelisht? Kështu, të gjitha rekomandimet, sidomos rekomandimet e Kombeve të Bashkuara për sa i përket regjistrimit të popullsisë, flasin për atë që nuk guxon në asnjë mënyrë që të bëhet ndërlidhja e dy proceseve kaq të mëdha në një shtet. Ne nuk mund të lejojmë që njëtën kotë kemi kampanjë për shembul edhe për regjistrim edhe kampanjë politike. Për shkak se është proces shumë i ndjeshëm dhe shumë lehtë mund të partitë politike ta keqpërdorin këtë procesin e regjistrimit. Mu për këtë ne kërkuam edhe shtirjen e të njëjtit. Deri kur regjistrimi i popullsisë do të jetë peng i zhvillimeve politike në vend? Shikoni, regjistrimi i popullsisë nuk është e fshehtë në shumicën e vendeve, sidomos vendeve të Ballkanit, merr edhe konotacion politik. Sado qoftë ai proces teknik, statistikor, te ne vendet e rajonit përgjithësi ka edhe konotacion politik që ne si institucion kësaj radhe jemi munduar në maksimum që politikën të largojmë nga ki proces. Mu për atë edhe në ligjin për regjistrim, për shembull, nuk është më Komision Shtetëror për regjistrim të formohet që do të jetë përgjegjës për zhvillimin e procesit, mirë po Enti Shtetëror për Statistikë vetë si institucion kompetent për atë punë të bëjë regjistrimin e popullsisë. Jemi vendi vetëm në Evropë i cili për plot 17 vite me radhë nuk jemi numëruar. A është ose jo, sinqerisht, e mirë që u anulua procesi i regjistrimit? Shife, as pak nuk është e mirë që u anulua, mirë po ishte e domosdoshme. Ky anulim nuk do të thotë që ne nuk mund të kemi regjistrim në muajin tetor ose në prill të 2021. Faktikisht, edhe vetë rekomandimet flasin që regjistrimi të bëhet rreth vitit që mbaron me zero, 2020 ose 2021. Në fund të dekadës ose në fillim të dekadës. Ne e zgjodhëm në fund të dekadës 2020 pikërisht për faktin se nuk kena pas një kohë të gjatë regjistrim. Sinqerisht, a ishit ju të gatshëm të organizoni regjistrimi i popullsisë në pravertë vitetare? Sinqerisht, ne ishim shumë të gatshëm të zhvillojmë procesin e regjistrimit. Bile filluam edhe me prokurimet publike për sa i përket pajisjeve me cilat do të zhvillohet regjistrimi. Aplikacionin për regjistrim e kena tani më të gatshëm, kështu që absolutisht ne ishim dhe jena të gatshëm të zhvillohet në prill të 2020-s. E vetmja arsye, siç theksova edhe më parë, është mbajtja e zgjedhjeve gjatë muajit prill. Çfarë do të ndodhë me paratë që janë shpenzuar, të themi, për para përgatitjet për procesin e regjistrimit, nëse nuk u bëj rreth se disa pare janë harxhuar 6 ose 8 milion euro, mos u mbani për fjalë për ato laptopat edhe kështu me radhë. Do të thonë, a do t'i kthenin në buxhet apo jo? Ato para nuk janë shpenzuar akoma.
Faktikisht 8 milionë gjysë euro ishte buxheti i përgjithshëm për regjistrimin. Për regjistrimin e popullsisë. Paratë që janë shpenzuar deri më tash është paratë të cilat duhet të paguhet aplikacioni për shkak se një kompani nga jashtë e ka bërë aplikacionin, ajo është dikun ke 100.000 euro. Janë paguar? Pritet të paguhen deri fund të muajit për shkak se tash ka mbaruar me aplikacionin, do jetë faza e testimit. Edhe mbas testimit, nëse gjithçka është në rregull, bëhet të pranim dorëzimi i aplikacionit dhe bëhet pagesa. Pagesë tjetër për sa i përket regjistrimit nuk është bërë. Nga ana tjetër, kjo aplikacion normalisht do shfrytëzohet për atë regjistrim, domethënë nuk janë para të hudhura, janë para për do shfrytëzohet normalisht kur do të jetë regjistrimi, qoftë në tetor, qoftë në prill të 2021. Zotëra Demi, nuk mundem pa ju pyetur tani, kush nuk dëshiron, kush frikson nga regjistrimi i popullsisë në këtë vend? Po, fakti që 17 vite, 18 vite kemi regjistrimin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i ka të gjithë shoqërinë përgjithësi, partitë politike, komunitetin e biznesit, të gjithë e shohin se sa më rëndësi është që të kemi regjistrim. Po e ardhme e shqiptarëve dhe etnive tjera varet pikërisht nga... Nuk është vetëm të ardhme e shqiptarëve dhe etnive tjera. Faktikisht në basë numrave që nxirren nga regjistrimi bëjnë të gjitha politikat zhvillimore në vend. Në arsim, në ekonomi, e kështu me radhë. Dhe mungesa e të dhënave të freskëta, për shkak se të dhënat që i kemi ne momentalisht janë nga 2010, kanë kaluar 17 vjet, ndryshimet të mëdha kanë ndodhur, kështu që ato më nuk janë edhe relevante. Janë shumë të vjetra këto dhëna. Kush nuk dëshiron regjistrim të popullsisë? Besom, nëse e ke fjalën te partitë politike, kontaktet që e kena pas, të gjithë dëshirojnë. Fakt, të gjithë dëshirojnë të regjistrimi sa më parë të krijet në vend. Jo, nëse nuk apoj, javën e kaluar patat takim me kryeministrin Zaev. Me siguri edhe në të kaluarën, po, në të kaluarën keni pasur edhe takime tjera edhe me përfaqësues tjerë të politikës, dhe sigurisht se dinit i masni ato politika të themi ose mesazhe ndërmetreshteve. Çfarë ju thënë ata sinqerisht? Të gjithë, siç theksova, janë të vetëdijshëm se regjistrimi i popullsisë patjetër të bëhet sa më shpejt. Takimi që ishte me kryeministrin ishte me kërkesën tonë, si Enë Shtetëror për Statistikë. Faktikisht dëshironim që t'ia sqarojmë kryeministrit se nuk mundet në kohë procesi zgjedhor ne të bëjmë regjistrim. Regjistrimi i popullsisë nuk është një proces i vogël, më thotë duhet të angazhohen dikun ke 6.000 njerëz. Duhet të ketë kampanjë televizive, lokale dhe qendrore. Pastaj na duhen ministri të jetë funksionale, për çka se janë kruciale bashkëpunimi me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Punëve të Jashtme, të Drejtësisë, Punës dhe Politikës Sociale, të Arsimit. Nuk munden në një kohë kur zhvillohet procesi zgjedhor ne të bëjmë regjistrim. Është e pamundur. E kuptova se nuk keni insistuar te kryeministri, por të paktën a morët garanca se do të kalojë ligji për regjistrimin e popullsisë të paktën para formimit të qeverisë teknike, mos vjen peng. Ajo është edhe kërkesa jonë si Enë Shtetëror për Statistikë, jo për para dhjetorit, po nesër të kalon. Sa më shpejt jetë mundur. Kryeministri dha garancat e veta që do bëjë çfarë është e mundur që ky proces të përshpejtohet, mirëpo siç e dim ligji në qeveri ka kaluar tashmë. Nuk është problemi te kryeministri. Ne jena shtet, do të thon funksion në parlamentin është ai që i merr vendime dhe ku kalojnë ligjet. Gjithçka do varet do të thon nga deputetët, jo nga qeveria dhe kryeministri. Dhe a mund të bëhet para deri në fund të këtij viti? Patjetër të bëhet, ne shpresojmë shumë që të bëhet. Nëse nuk bëhet, do të thon do anulohet edhe më shumë? Jo. Mos mendojmë që nuk bëhet, patjetër është të bëhet. Nuk diskutohet. Sa më shpejt të jetë e mundur. Çfarë do të thotë kjo sa më shpejt është e mundur? Kur është më së miri të organizohet procesi i regjistrimit të popullsisë në fillim të dekadës, siç kërkon opozita maqedonase ose VMRO dhe PMN, ose siç e patat të planifikuar ju në pranverë të vitit të ardhshëm, që tash që nuk bëhet. Në këtë pjesë rekomandimet janë shumë të qarta. Rreth vitit që mbaron me zero, do të thonë mund të jetë 2020, mund të jetë 2021. Ne, për shkak se shumë gjatë kohë nuk kemi pas regjistrim, vendosëm që të jetë 2020, për shkak se na duhen të dhënat, sa më parë ti kemi. Nuk guxojmë
të lujmë këtë punë. Definitivisht është koha kur ne duhet të bëjmë regjistrim për shkak se me të vërtet kemi mungesë dhënash. Tash, a do të jetë në tetor 2020-s, a do të jetë në prill të 2021-shit, ne jemi gati kur do që të vendosin parlamenti për të bërë procesi regjistrimi. Po, supozojmë zgjedhjet parakokshme parlamentare mbarojnë 12-tin, do me thonë, ju parafarsisht, masi mbarojnë zgjedhjet, kur parafarsisht jeni të gati? Me formimin e qeverisë, me formimin e ministrive, në kuptimin e caktimin e ministrave, me fillimin e funksionimit të qeverisë, ne mund të fillojmë pa problem me procesin e regjistrimit. Mirë po, tash, ne duhet të dim prej tash se kur do t'jetë data. Se ka edhe përgatitje tjera para prake. Ne duhet të shpallim konkurs për 6.000 regjistrues. Pikërisht për këtë bisedojmë sot. Ne duhet të shpallim, do të them, ajo merr kohë. Minimum diku na duhet ke 2 muaj kohë që të zgjedhim regjistruesit, për shkak se procesi është i paraparë i atill që të testohen të njëjtit. Kështu që neve na duhet tash data fikse se kur do të fillojmë me regjistrimin, që varësisht prej asaj edhe planin që do e bëjmë këtu kur filloj me zgjedhjen e regjistruesve kështu me radhë, të jetë në kohë. Tani me qenë se bugjetin e keni, po, bugjetin e keni të planifikuar për regjistrimin e... Bugjetin e keni, po. A ka diçka, zotëri Ademi, që si institucion ju duhet të keni para organizimit të zgjedhjeve, të procesit të regjistrimit të popullsisë, që të jeni të gatshëm, kur do të filloni atëherë, të mos ketë asnjë lëshim në këtë proces? Po, ka nevojë që të gjithë na lejnë në mënyrë profesionale të bëjmë regjistrim e popullsisë. Vetëm kjo është. Pse i përket pjesës teknike, mendoj që jemi plotësisht të gatshëm. A ka gjasë që të mos ju lejojnë? Do ishte tragjike për të ardhmen e shtetit. Në pikat e shkurta, shpjegoni procesin e regjistrimit të popullsisë. Sa kohë do të merë, sa para veç më e përmendem, në sa faza, si është planifikuar, sa ditë? Procesi i regjistrimit të popullsisë banesove dhe anëvisrive është, do të thonë, është planifikuar të mbahet 21 ditë. Do të ketë 45 rajone të regjistrimit, dikun do të ketë numri i përgjithshëm i pjesëmarrësve në regjistrim 6.000 persona. Do të zhvillohet me metodën e kombinuar që nënkupton punën në terren dhe shfrytëzimin e regjistrave administrative të cilat ekzistojnë në Republikën Maqedonisë së Veriut. Procesi i regjistrimit faktikisht do të bëhet në dy mënyra, edhe në terren. Mirë po, për personat se të jetojnë gjinde një ashtë shtetit përkosisht, dhe mund të edhe të vetë regjistrohen, do keni me një web aplikacion nga cili mund ato të vetë regjistrohen, mirë po një kosisht mundet edhe në përmjet të numrit AMA, personin të regjistrohen edhe familjari cili gjinde të në maqenim, flasë për personat të janë një ashtë. Kështu që gjithë procesi pritet të mbaroj për 21 ditë, në basë saj e kemi lënë një hapësirë dikun këtë 6 muaj për propunimin e të dhënave, propunimin shtesë të dhënave, dhe presim që 6 muaj në basë përfundimit të procesin të dalim edhe me rezultatet përfundimtare përsa i përket regjistrimit. Me atë pilot projekt që e kishit tani, pilot projekti nuk bëhet për rezultate, për të pa rezultate, dhe më tha bëhet për të testuar mënyrën organizative, aplikacionin, teknikën, për të ushtruar regjistruesit se si të hinë në familje, si të bëjmë parashtrojmë pyetjet. Më thënë, është ma shumë përgatitje teknike dhe testim, se sa rezultate. Rezultate nuk na ka interesuar fare për atë regjistrimi. Ne përgatisim të bëjmë edhe një pilot tjetër, gjatë muajt shkurt, të 2020-ës, i cili do të zgjase për regjistrimin, për sëri, i cili do të zgjase më pak se aji tjetëri, sa aji tjetëri ishë dikun këtë 3 javë, ta shë parashojmë të jetë një javë, se herës tjetër, kërë e bëm pilotin, nuk e kishim aplikacionin e pilot që të funksionojnë në përmjot cloudit. Ta shë do të jetë edhe ajo, dhe në nevojitet edhe një pilot shtes në muaj shkurt, që definitivisht të shumë pjesën organizative dhe maksit e mundshme që ja mund të paracitën dhe që t'jemi një 100%. Tani, përfundimisht, kohë e maj përshtatshme që të organizohet regjistrimi popullsis në vjeshtë të vitit arshëm i bjetë? Për neve thash, është vjeshtë të vitit arshëm ose pranvera e 2021-shit.
Tash, në parlament, si do të vendosin deputetet, për neve është njëjtë. Zotë Redemi, unë e kaq pyetje pata për këtë intervistë, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur në lidhje me temën, përdorni. Faleminderit shumë me juve për interesin e shfaqur. Mendoj se është një mënyrë e mirë që dhe opinionin ta informojmë edhe për procesin, edhe për arsyet pse bëhet shtirja e regjistrimit kësaj radhe. Faktikisht janë, duhet ta siguroj, domethënë opinioni se arsyet janë vetëm teknike, nuk ka arsye tjera. Edhe kaq, faleminderit shumë. Faleminderit që ishit pjesë intervistës e vonë. Faleminderit ju. Të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.